kanë zgjedhur rrugën më të shkurtër për të ardhur nga Gyrbeti në vendlindje. E kalimi në për Serbi nuk bëhet edhe pa telashe, madje edhe pa dhën para. Vetëm pore, edhe tërë, mes fal hec, për ndryshë ta shkruaj një dënim. Ato po ja kërkojnë zyrtarët edhe në pikat kufitare. Unë për vetë s'kam pas probleme, po mënej kur t'ish në mrena në shtetë Serbi, a në kufi, kur t'ish ja vesin dhe ja ki për i kafe për neva një këna, na jashtë. Mërgjimtarët kosovar rrugëtimin nëpër territorin serb po zgjedhin nga se rrugët tjera po janë më të kushtueshme e më të gjata. Ka mundësi për Itali, për Itali me traget, po kushto shumë. Ka mundësi për Malzi po kim shumë kufina, po presëm edhe atje shumë. Ka nga ta që kanë pasur edhe fat e nuk janë ndaluar për 500 km rrugë sa kanë bërë nëpër territorin serb. Ky është shkaku që nuk e kanë ndërmend të ndrojnë itinerar. Me naulen, me siguri lypin mi, po fatin e kom pasu në kanale si he. Autoritetet sërbe të lashe po kryojnë edhe me vonesa disa orshe të këpika kufitare në mërtare. Kolonat po bën si pasoj e neglijenësës a autoriteteve sërbe. Për këtë pun, policia e Kosovës po sugjeron qytetarët që të shfrytëzojnë pikalimet tjera kufitare me qëllim të shpangjes së pritjeve në kufi, por